Përkohë që ora shënon 18 dhe është mbrëmja e dytë pas tërmetit të 26 nëntorit, ne shikojmë që e gjitha hapësira përreth stadiumit Niko Dovana është mbushur me çadra, të cilat pas pak do të bushatisen për shkak të paralajmërimit për përkeqësim të kushteve të motit, do të ketë stuhira dhe rrebeshe. Të gjithë ata që janë vendosur këtu do të shpërgulen në institucionet arsimore, si dhe në atë që njihet si Pallati i Sportit Ramazan Njala. Megjithatë, momentalisht ka shumë kaos, ka lëvizje të banorëve që janë vendosur këtu, ka lodhje, ka stres, ka madje edhe debate midis përfaqësuesve të ndryshëm të institucione dhe vetë qytetarëve dursak. Nuk zdim që të themi, nga drejden kemët nuk jemi mirë fare. Me fëmijë të vogël. Nërkën ka një lajmërim që kampi do të mbyllet, ju kanë thënë ku do të shkojnë? Po, në kanë marë numër telefoni, po se ku do në të shkojnë nuk e dim. Qëfar do të ju tani jeni të pashartë të që do të ndohë? Nuk e dim fare, zdim gjë fare. Si përreqitet situata, këtu si jeni? Tu jemi shumë e trunditur, nuk dim ku të shkojmë. Të thëtë që ne i hotel që t'jeshe e sigur. Nuk di, nuk di që me thënë. Ju nuk jeni dakord me këto, apo nuk dini se që do ndodhë? Po kena anë e të metit më ta ime, me fmit vjetë jemi, me pleshni jemi, shpi, këtu. Nuk di një jenë aq. Që do me thënë, ju doni që ndroni në një ambjent të hapur? Po normale. Zdi, nuk di që me thënë. Dhe të dalim atje të autobuzat, ku në thënë këta? Pse? Të në sigurojmë pra të në shpinë për hotele, ku do në shpinë, se di. Ju këtë moment djeni të sigurt? Ku jemi të sigurt? Ku të rrim? S'po gjemë vend ku të vend të rrim? Pra ne. Se që vëllë? Qërë po ndodhë këtë? Ta që i po ndodhë me në nëzirë jashtë. Po pse? Po pse, të nuk ka së këtë në qëtë të nëzirë në jashtë, të bjerë shiju, thëtë. Ta që nëzirë qënë? Do të nëzirë njashtë, apo të të shpërngullin diku tjetër? Ta me shku ke, o ke shkolla këtë i badese, për badese për bjenë, e shkë qërgu. Me në qërgu alem, brek dhejtë atë është 55 në kaqë, me të mëra, unë me këna me të vejgjën. Nusë e kam smurë, jemi 17, ku di qërgjën atë? Pra është frika nga tërmetë? O, është frikë, nuk kemi në ka shkëmë. Ta shimë me dar rrugët, s'ka me shkëmë. Se gjithë gjonet e shpishë e në thujë, komplet. është bërë pavanush Po pëse? Po më mirë ati, se ne në kanë thanë që do mjullën qadrat edhe më mirë për shkojnë në shpi. Vështë qërso jetën time, s'ka problem, nuk kam që të bëj. Vështë e banueshme banesa? Banesa nuk është e banueshme, ka pësuar qarje. Mi që edhe ju do këtheni në shpi? Në shpi, se s'kam ku të shkoj. Nuk jemi në gjendje të gjemë vend tjetër. Po ndërkohë që kampi do mbyllet, nuk ju kanë lajmëruar se ku do të shkoj? Dere të shumë s'kam marrë vesh asgjë. Si jeni? Mirë, si jeni ju ve. Si përre që të situata këtu? Po tani, që pretendojmë neve? Shqyrë që jemi gjallë, kaqë. Duke të cikur ju po lëvizni? Po në thanë që do bjerë shi, nuk e përbaloni do të këtu,
Bëhuni gati të hipni autobuse ku do të na çojnë. Nuk keni informacion? Jo fare, se ku jo. Po që do lëvizin po edhe ne jemi të gatshëm ku ta çojnë, se s'kemi ku flem. Pse jeni shqetësuar? Po si jemi shqetësuar? Ku do shkojmë tani ne? Jo shkoni në hotel, shkoni këtu, unë ja shtëpinë e kam këtu, altë është brenda, altë është jashtë. Krevat në kuvera nga shtëpia, gjithë na sollën deri tani. Çfarë mos shqetësojmë unë? Shtëpia juaj është e dëmtuar? Po ka plasaritje vetëm. Tash më kam frikë ai bie prapë, s'është se hajde të s'bie më edhe ku e di ti, vetëm ai si për di. Edhe jam rritesh këtu mbaj seri. Jo ato të çojmë në hotel. Unë më çoj hotel këtu më zëre këtu brenda, mirë jam njësoj jam. Pra, ju preferoni të rrini në ambient të hapur? Po çfarë, s'kam se ja, jashtë rrim, po ja e mora krevat, do rri aty për jashtë. Çfarë bëhet atë çitu ikë çadra, ja po ikë nga çadra. Tërmeti. Si do ta shubojmë? Ndjeni jo të sigurt. Po jo të sigurt, ne kemi fikim me tension të smurjemi. Po është në bërdhese, kishim ku flim, që evim uj ku verda. Qarë, do thamë të atullësien, do të si në avune nga një menderi ush në falë për shprejnë, ja, nga një rrëpesë, të ujapim ku verda, për i se po e asilën të shi. E, në që thua, ja, dhe, ja, mire të që zë. Juve ju falim derit, pa. Si për jashtë? Si janë kushtet? Kushtet, hajtë më të shi nga keqe që të gjo. Ndërka po shikoj që duhet televizni? Po, këshu kështa kjo zëvëndës ministre që do shkoj në brautele, po. Më mirë, rrëja të kushtet prishme, jam më i sigurët se vdes në shpitime, jo, shpit tjetërit. Pra, nuk jeni dakord me kështë? Pa, absolutisht, ku qa hoteli, ku ke siguri. Që tërmetet po binë gjithdo minutë. Banesa juaj, është e banushme, po, aktualisht, është dëmtuar? Të më të zbot fjallë, kam frikë me imrenë. Janë qa muret gjitha, komplet shydot. Këtë nga du të kaloni në hotel, apo? Ja. Në që jelë ka? Dorë zotit. Për fa që të zesë ndihemi, si do ndihemi, si halë që në zure. Ne në shëm shpia, e ku do në qoj, në golem. Po unë e kam të paralizu me karrocë. Si do të hype, do të zbresë. Më policia më erdi më nëzori, policia më soli i këtu, se s'kam njëri për njëri. Jam e vetë me fare, kam vlan. Po ndërko këtu kushtet, si kanë gjënësi ju kanë trejtuar? Sot kam ardhë në na, nga spitali, e qova në spital se ishe shumë kishë, se i kam gdi më brëmë për jashtë, edhe sot erdhe këtu. Pra që shka për vështirësoj? Shumë, jashtë masa. Më shumë i mërzit dhe ku do nga qoj, se sa qa janë duke bërë. Po më duke se po talen me ne. Kjo është i gjitha. Nuk kemi bërë për të talë, se edhe ne kemi qenë dikush deri tje. Sot u ka të ndisëm këshu, sepse nga kanë një gjithë njërësit, edhe jemi vetëm fare. Qa të kam shumë për të folë, por nuk flasë të. Ishin gjatë e kopë, fido është ju, kjo toka ma ujë. Këto kam po shumë mirë, që po i largojnë këta. Se ma ujë, dhe lagë. Nuk jeni pjesë e këti kam? Po pjesë e kampit jam e kam shpinë të, na këtu dhe i kështë shpinë, pjesë e se lagës jam. Është i dëmtuar palati ku jeton? Palati i prafrikatët, që i ka po gjatë që një, ato vëllaj, jo dhe badhe po, po këto palave të reja vëllaj, kara që, zodi në rujt, për këse gjonë. Dale, zodi për të vjetra të e ma, të jatë me këto të vjetra. Nërkoj që kam filluar reshjet e para të shiut, këtu në këtë kam të improvizuar, ka rreth 2 orë që po punohet për shpërngulljen e banorve të vendosur prej 2 ditësh. Nga ana tjetër, ata nuk janë dakord me këtë vendim, sepse rikthimi në banesat e tyre do të ishte e njëjta gjë me qëndrimin në qiell të hapur. Vendimi që është marrë për të çuar në hotele apo në institucionet arsimore i ka shqetësuar pamas, sepse janë ambiente të mbylluara dhe arsyeja pse ata gjenden këtu është pikërisht siguria që i jep një hapësirë e tillë ku nuk ka pranë as ndërtime dhe ku ka më shumë mundësi për të mbjetuar në rast se do të përsëritej një goditje fuqishme sismike. Shtro gazeta, ha gazeta.